vlla. Mund të vrisë, vrisë dhe djalin. Po nuk Mirë, është ku ke mirë. pas sot djalin ti? Ku ke pas djalin sot? Ja, të them unë, djali ka qenë me mua. Sot, a? Po dhe dhe shikoj nga çama. Djali ka qenë me mua që pi kafe bashkë. Ka Që qenë me ka mua të dhe ba ka qenë. gangsterin në për qytet që si dalon e ku Aroni, shku ka më me thonë një mend. Kush tha kush Aroni? Jo, absolutisht. Mo, mos më zënë sa bau nesër, po ka po të ka zënë në gojë, Nxire ku e ke kush po tha të ka kush zënë në Aroni? gojë, mos e gdosha jetën. Ta zënë në shpirt, ta zënë në shpirt, mos e gdosha jetën. Po të ka, po të ka zënë në gojë, ty, tot ty. Fare, absolutisht. E, po, po, Po ka mos gjuni, gjuni na bytha la. po, po. Pa, s'është për ty valla, s'u kam me ty. Pa, s'është për ty, unë e kam kallatën time atë, pi kallat mirë. Jo, ajo ka Gjithë ka kallat. byth aty, ha? Jo, jo, s'është për ty. Se kam për ty unë atë. E thot shpesh herë atë, jo, më vjen. Po shumë të ishte keq. për të përmendur emrin, ta përmendja emrin direkt, unë bam bam. Aron, nuk është për ty. a. Mos, mos i pasha fëmijët, nuk është për ty. a. E ka si shpreh të përhershme, jo. Ja, ka si si të mban absolutisht fare, fare. Nuk është mirë, ma. As unë të shqetësohem, as në alta të shqetësohem. E kupton? Ti, mu, ti mund të bësh të duash. Mund na e filtoni, na vrasësh, më çfarë të duash. Klevis. O Klevis. Po, më fol. Po të rra shumë keq. Si? Jo, po të rra shumë keq. Unë? Çfarë thotë? Ke për të vrarë shumë keq. Jo, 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 për më. Le nanën. Se futni nanat në tokë.